Rrethet veriore të Shqipërisë të përfshira në qarqet Kukës, Lezhë dhe Shkodër vazhdojnë të përballen me një nivel të lartë të varfërisë dhe probleme sociale, të cilat kanë shtyrë një numër të lartë të familjeve të largohen drejt emigracionit, por edhe zonave të tjera mbrënda vendit. Sipas drejtorit të drejtorisë rajonale të arsimit në Lezhë, Bardhok Pulaj, shkolla është vendi ku grumbullohen të gjithë problemet e shoqërisë, si ato ekonomike ashtu dhe problemet sociale. Me gjithë problemet që ka, me gjithë varfërinë që ka, kudo që shkoj, shoh fëmi, nëzënës dhe mësues që ta pasionuar që e duan shkollën, e duan dijen dhe vështërsit aty ku ka vullnet, ka përcehen. Unë dje isha në Malsin e Madhe në gjimnazin e shkollës dhe aty pash se sa vullnet dhe sa përkushtim kanë nga ata mësues, por po kështu dhe në shkollër. Unë kam një lloj besimi, sepse në shkollët tona, kudo, ne kemi një bërtham të shkëlqyer mësuesish, të cilët e kanë pasion profesionin, e kanë mision profesionin, dhe shoh dhe një gjë tjetër, përpjekjen e nxënësve për dijen, pavarësisht vështirësive. Drejtori Pulaj thosë se në bashki të tilla si Kuksi, Hasi, Tropoja apo Malësia Male, është i ndjeshëm largimi i popullsisë mbrënda, por edhe jashtë vendit, dhe kjo ka ndikuar në uljen e numrit të nxënësve në përshkolla. Diferenca nga qershori i vitit 2019, shtator 2019 është 1700 nxënës. Afërsisht, pra 1700 nxënës janë larguar brenda vendit ose jashtë vendit. Ky problem është jo vetëm këtë vit, por ka vite që shfaqet si një nga problematikat, sepse shkaqet, arsyet ne i dim, por asnjëherë nuk përmendet që ka dhe nxënës që kthehen. Dhe për shembull kanë ardhur shumë nxënës, të paktën në Lezhë që e di shumë më mirë, po edhe në zona tjera. Dhe shkollat po bëjnë përpjekje që këta fëmijë që kanë qëndruar një vit ose dy ose më shumë në emigracion, të bëjnë politika të tilla që të mos e ndjejnë atë diferencën e gjuhës apo të largimit nga Shqipëria. Në qarqe Shkodër, Lezhë dhe Kukës numërohen rreth 400 shkolla. Një pjesë prej tyre janë detyruar të mbyllen gjatë dy viteve të fundit për shkak të paksimit të numrit të nxënësve. Në këtë lëvizje demokratike, thot drejtori Pulaj, shkolla është e vëmendshme që asnjë nxënës të mos mbetet pa mësues. Kemi rreth 52 shkolla të mbyllura edhe vitin e kaluar dhe në këtë vit ka pas më pak, sepse vjet u bë një nismë shumë e rëndësishme nga Ministria e Arsimit për të përqendruar shkolla që përqendrohen. Shkolla që bie numrin nxënësve dhe krijohen mundësi për transportin e nxënësve ka pothuaj në të gjitha bashkitë. Unë po marrë Lezhën, mbyllja e shkollave vartëse të ciklit ullit ka ndodhur dhe në Lezhë. Për shembull, ka patur në shkollën zonë e Zadrimës, ku nxënësit e shkollës fillore, me transport, 5 kilometra, kanë shkuar në shkollën qendër dhe bënë mësim me klasa teke. Si pas drektorit Pulaj, problemet e shoqërisë japin ndikimin e tyre të drejt për drejt edhe në shkolla. Ndaj, thot ai, përveç angazhimit të kolektivave arsimore, është e nevojshme të ndihmojnë më shumë edhe organizmat të tjera për përmirësimin e jetës dhe punës në shkolla, siç janë bashkitë, njësitë vendore, apo institucionet të tjera të cilat e kanë për detyrë të krijojnë mundësi më të mira për shkollimin dhe cilësinë e jetës së fëmijëve. Për Zërin e Amerikës, nga Lezhë, Pëllumb Sulo.